Arsimi profesional në Lezhë ka tërhequr vëmendjen e Gjermanisë, një nga shtetet me zhvillim të madh në këtë drejtim. Përfaqësues të shkollës së turizmit të Hamburgut vizituan shkollën profesionale Kolin Gjoka. Ata u njohën nga afër me përformancen dhe arritjet e këtij institucioni arsimor, ndërsa qëllimi është bashkëpunimi mes dy palëve për shkëmbimin e eksperiencave mes mësuesve dhe nxënësve. Sot kemi 4 veta nga shkolla profesionale e turizmit e Hamburgut të Gjermanisë. Ata vinë për të vënë piketat për një bashkëpunim afatgjatë ndërmjet shkollës profesionale Kolin Gjoka dhe shkollës e turizmit të Hamburgut. Ata përfaqësohen me drejtoreshin e tyre dhe tre mësues, dy prej tyre edhe hartues projektesh dhe së bashku me ta, përveç të tjerave, do aplikojmë në Erasmus Plus për projekte për të bërë të mundur shkëmbimin e mësuesve, qoftë për të vajtur mësuesit tanë në Gjermani dhe anasjelltas, dhe pastaj edhe nxënësit e shkollës sonë të shkojnë atje për eksperiencë, por edhe nxënësit e shkollës e hotelerisë së turizmit të vinë në shkollën e mesme profesionale Kolin Gjoka dhe pranë bizneseve të shumta që shkolla jonë për fat mirë ka partnere këtu në Lezhë. Edhe pse shkolla jonë ka arritur shumë, falë punës sonë, falë punës e stafit, falë mbështetjes së gjithanshme, përsëri duhet bashkëpunimi sepse gjithë jemi të ndërgjegjshëm se sistemi dual gjerman i arsimit profesional është një ndër më të mirët në botë dhe ne duam të përfitojmë shumë prej tyre. Jemi shumë të interesuar që të bëjmë një binjakezim midis dy shkollave tona dhe kjo është vizita e kthesës që po bëjmë ne këtu sepse shkolla Kolin Gjoka na ka vizituar ne tek shkolla jonë në Hamburg. Ne jemi një shkollë që merremi me hoteleri i turizëm, por merremi edhe me gastronominë përgjithësi, restorante, por merremi edhe me furra të buks, me prodhimet ushqimore dhe besoj që në gjithë këtë spektër që është ka shumë pika që mund të ketë bashkëpunim. Arsimi profesional në Lezhë ka marrë zhvillim të jashtëzakonshëm gjatë viteve të fundit duke tërhequr vëmendjen e shumë të rinjve, të cilët po e shohin si të vetmen shpresë për të patur një të ardhme të sigurt në profesion.